Dhuna mes Izraelit dhe Palestinezve vazhdon, situata u përcoll me protesta para ambasadës izraelite në Washington, ku konflikti ka ndarë në dy kampe ligjvënësit amerikan. Hamasi ka ndërmarr sulme me raketa kundër Izraelit në përgjigje të atyre që militantët e këtij grupi i cilësojnë si shkelje të drejtave të njerëzit të palestinezëve nga Izraeli. Forcat izraelite kanë reaguar me goditje ajrore në Gaza. The Israelis were wrong to pursue settlements and evictions as a deal. Izraelitët vepruan gabim me zgjerimin e vendbanimeve dhe dëbimin e banorëve palestinez si një akt i qëllimt për të minuar një shtet të ardhshëm palestinez. Këto politika kanë ndihmuar për të mbajtur në pushtet Netanyahun dhe koalicionin e tij politik, por ato ushqejnë një ndjenjë dëshpërimi mes palestinezëve për të ardhmen e tyre. Udhëheqja palestineze veproi gabim duke e mbështetur luftën e tyre për pushtet me retorik antisemite, anti-izraelite. Demokrat progresist si senatori Sanders dhe ligjvënësja Ocasio-Cortez kanë bërë thirrje për një rishikim të ndihmave amerikane për Izraelin si rezultat i viktimave në rrate civilëve të shkaktuara nga sulmet izraelite, por zëra më të moderuar kanë bërë thirrje për armpushim. Both Secretary Blinken and the President himself are engaged. Si sekretari Blinken, ashtu edhe vetë presidenti janë të angazhuar në diplomaci intensive larg syve të publikut, duke komunikuar direkt me qeverinë izraelite, me Egjiptin dhe një numër partnerësh në rajon për të ndalur konfliktin. Sulmet izraelite kanë lënë të paktën 217 palestinezë të vrarë, ndërsa goditjet e raketave të Hamasit kanë shkaktuar të paktën 12 të vdekur në Izrael. Republikanët thonë se të dyja palët nuk janë një lloj përgjegjëse. Një numër i konsiderueshëm demokratësh tani duan t'i lajnë duart me Izraelin dhe veprojnë sikur të dyja palët mbajnë përgjegjësi morale të barabartë. Nuk ka barazim. Në njërin anë kemi një grup terrorist që në fakt po shfrytëzon vetë palestinezët duke i vënë në rrezik, ndërsa në anën tjetër kemi Izraelin që po bën sa mundet për të kryer goditje me precizion për të mbrojtur vendin. Republikanët në Senat kanë bërë thirrje për masa shtesë për të mbrojtur Izraelin, duke kritikuar përpjekjet e administratës për t'u rikthyer në marrëveshjen bërthamore me Iranin. Administrata Biden duhet të dalë të deklarojë se do të forcojmë mburojen e hekurt, sistemin që shpëton mijëra jetë, duke interceptuar sulme terroriste me raketa në vend që të kritikojë të minojë Izraelin. Ndërka që administrata Biden ndeshet me një sfidë më së shumti simbolike nga demokrat progresist që duan të bllokojnë një shitje armësh për Izraelin me vlerë 735 milion dollar. Periudha për finalizimin e kësaj marrëveshje ka mbaruar.